Rasim Bracaj, 77 vjeç, lë për pak ambientet e spitalit ku ka kryer një ndërhyrje kirurgjikale të valvulës së aortës, nëpërmjet të cilës i është vendosur një proteze valvulës pa qepje. Ndërhyrje kjo që kryet për herë të parë në Shqipëri. Me defekt në zemër. Zemër është gjatë dhe legatës, së punë zëtë nëshe me thani doktorit, si ma godit për shumë, beta i e shumë dorë. E tani si ndihesh pas operacionit? Jo, shumë mirë, edhe dhe ta kemë shok për tani jetën doktor Selmanin. Ndërhyrjet kirurgjikale të valvulës së aortës zën vendin e dytë përsa i përket ndërhyrjeve që kryhen në klinikën kardiokirurgjikale. Në strukturën tonë shtetërore, por kam iden edhe në raport me klinikat e tjera, i është hapur një rrugë e re për implantimin e një lloj proteze artificiale në valvulën e aortës që quhet protezë aorte sutureless, pa qepje tradicionale. Është një punë që bëhet totalisht në ekip dhe është një punë që bazohet në themele të forta për kirurgjinë e valvës së aortës që është realizuar në klinikën tonë prej dekadash. Kjo protezë ka parametra të një valvule aktive të zemrës jo të sëmurë. Por jo vetëm kaq. Këto proteza artificiale kanë parametra hemodinamik shumë të mirë, edhe në raport me valvula të tjera biologjike që janë përdorur deri tani në mënyrë tradicionale. Kjo valvul neve na shkurton në mënyrë të rëndësishme kohën e operacionit. Shkurtimi i kësaj kohe përkthehet direkte në rezultate shumë të mira për të sëmurin, në afat shkurtër minimumi. Pacientët me probleme të valvulës së zemrës kanë një zgjidhje bashkohore tani më. Në shërbimin e kardiokirurgjisë në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, ku nuk duhet të paguajnë asgjë pasi proteza ofrohet falas.